Një operacion i jashtëzakonshëm që u krye në spitalin Molinet në Torino të Italisë, arriti të rikthente pjesërisht shikimin një pacienti 83 vjeçar, i cili vuante nga verbria totale për shkak të dy patologjive të tjera nga të cilat vuante. Mjekët arritën të realizonin një autotransplant korneal, gjë që e bëri të mundur rindërtimin e një syri me shikim nga dy të verbër, një ndërhyrje kjo që konsiderohet si e para e këtij lloji në botë. I moshuari kishte humbur shikimin në syrin e majt prej 30 vitesh për shkak të verbrisë së pakthyeshme të retinës dhe në 10 vitet e fundit kishte humbje të dritës edhe në syrin e djathtë për shkak të një sëmundje të rrallë. Kur u zgjova dhe fillova të shikoja gishtrinë dhe dorën time, ishte sikur të kisha lindur sërish, tha burri pas operacionit. Tashmë dy javë pas operacionit, ai mund të dalloj objektet dhe fytyrat me syrin e djathtë dhe të lëviz i pavarur.